Edhe këtë vit urimet për festën e Krishtlindjes Arqipeshvia Metropolitane e Shkodër Pult zgjodhi t'i presë një ceremoni që i bëri të gjithë bashk, autoritetet civile vendore, politikan dhe përfaqësues të komuniteteve fetare. Fillimisht mirëseardhjen dhe një mesazh urimi zgjodhi të ndajë me të pranishmit Arqipeshvim Zot Giovanni Peragine. Nuk është një festë vetëm për një grup, një festë vetëm për një pjesë. Është e bukur që çdo moment është bashkëndarë. E kjo krijon një komunitet, krijon në të vërtetë një bashkësi, jo vetëm formale. Është Krishtlindje e parë për mua këtu, por në këto muaj që kam përjetuar në këtë qytet, në këtë dioqezë, në këtë vend, jam duke vlerësuar se asgjë është formale në që se bashkohemi duke bashkëndarë çfarë përjetojmë, momente të mira e momente të vështira. Atëherë kjo është një rast e veçantë, festën e Krishtlindjes. Ne përjetojmë ardhin e Krishtit në këtë botë, në këtë jetë. Si ai ka ardhur për të bashkëndarë jetën tonë, ashtu edhe ne, si njerëzit, do të mësojmë të bashkëndajmë e më shumë të bashkëpunojmë për të mirën e vendit tonë. Deputetja e Shkodrës Gjenis Shela uroi Krishtlindjen përmes një mesazhi në rrjetin social ku shkruan: Gëzuar Krishtlindjen, të gjithë besimtarëve të Krishterë të qarkut Shkodër, kudo që ndodhen. Në këtë atmosferë feste, le të ndajmë më shumë mirësi, respekt dhe kujdes për njëri tjetrin. Uroj që kjo festë të sjellë dritë në çdo shtëpi, me zemrat plot shpresë e besim tek një ardhme më e mirë për Shkodrën e Shqipërinë. Edhe kreu i qarkut Shkodrët Mondou uroi besimtarët e Krishterë për festën e Krishtlindjes. Kjo festë e shenjtë qoftë e mbarë dhe plot gëzime shpresë për çdo banor të qarkut Shkodër. Le të na frymëzojnë vlerat e saj për të punuar së bashku me përgjegjësi dhe përkushtim për zhvillimin dhe mirëqenien e komuniteteve tona. Uroj që drita e Krishtlindjes të sjellë shëndet, begati dhe shpresë në çdo shtëpi. Urimet në këtë ditë i përcollën Arqipeshvit Peragine dhe mbar besimtarëve katolike dhe zëvendës ministre e infrastrukturës dhe energjisë Dona Bilali, si dhe deputeti Besnik Brahimi. Dua t'i uroj të gjithë besimtarëve të Krishterë, të gjithë shkodranëve, shqiptarëve, gëzuar dhe uroj që këto festa na sjellin vërtet në kujtesë rëndësinë e familjes, të unitetit, por edhe të paqes në komunitet. Të jetuarit fillimisht me qelizën e shoqërisë, familjen, por edhe për me kanë qytetar më të mirë, për Shkodrën edhe për tanë Shqipërinë. Gëzuar, shëndet e marrësi. I urojmë gjithë besimtarëve krishterë, gëzuar festën e Krishtlindjes, mbarësi i urojmë familjet të nëve dhe çakon me zemër. Gëzuar Krishtlindjet, gjithë qytetarëve shkodran, të krishterë dhe jo vetëm, qoftë kjo një ditë e bekuar që sjell harmoni, dashuri dhe lumturi në familjet të tyre. At Nikola Petani, famulitari i Kishës Ortodokse, uroi në emër të komunitetit ortodoks të gjithë besimtarët e Krishterë për festën e lindjes së Krishtit. Dita më e bukur në historinë e krishtrimit, linja e Zotit transferoi jo vetëm shpirtin edhe mendjen e njerëzve, por edhe historinë. Zoti lindu në grasht, i fali botës, shëtsin, paqen dhe dashuri. Biri Perëndis mishërohet dhe rrin bashkë me ne. Dhurata më e madhe që bën Zoti bjen birin e tij të vetëm lindur që të rrinë bashkë me njerëzit e tokë. Në këtë moment të bukur të lindjes së Zotit tonë Jezu Krisht, uroj me gjithë zemër të gjithë besimtarët e Krishterë, katolik dhe ortodoks, gëzuar dhe përshëmot lindjen e Zotit tonë Jezu Krisht. Le të jetë kjo festë paqe, dashuri për familjet tona, për zemrat tona, sepse kemi shumë nevojë. Gëzuar dhe përshëmot, Krishti lindi, me të vërtet lindi.